Poligoni testimit praktik për leje drejtimi është gati për të pritur 111 autoshkolla për të kryer testimet në fazën e parkimit. Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku teksa inspektoi nga afër punimet, u shpreh se kjo hapësirë e re ofron siguri dhe transparencë të plot. Nuk ka asnjë rrezik, ka kushte sigurie, ka dhe transparencë të plot. Po të shikoni këtu kemi dhe familjar dhe kandidat të tjerë që shikojnë kolegët e tyre. Desha do të pyesja pak. Shikoj një grup të madh, atëherë tani po ndrohen, po shkon pra një student. Sa i takon Qendrës Edukative Digjitale dhe Simulimeve Virtuale, Balluku kërkoi që ky standard i ri në këtë fushë të vijojë. DPS-t e reja pa dyshim ka krijuar një standard të ri, një standard të cilin unë e marr shpesh herë edhe për shembull për të gjithë ndërmarrjet e tjera, se si duhet funksionojë inovacioni, se si duhet vetë ndërmarrjet të arrijnë, të sjellin të ardhurat, të cilat do të përkthehen më pas në investime. Në përfundim, Balluku shtoi se këto praktika përdoren edhe nga vendet e bashkimit evropian, si pas sa inovacioni për këtë vit do të jetë qëllimi kryesor për qeverinë.